Më lexo mua. Jo vetëm vargjet që shkruen mes natash, edhe pse thonë shumë, nuk thonë asgjë. A mi lexon dot në mëngjes rrahjet pas një natë të sprazit? O mendimet që thirren nga dëruar për flok, a mi lexon dot? Lexo të lutem sytë e mjerkut. Çfarë dua të shpreh? Kur dritë kërkojnë dhe kur lotin therë e fsheh. Atë mëngjes të vrejtur, sa ta marrë resh, ishin njësh me qiellin. E lexove heshtjen, që si kazan mu shkrive zjerte? Am ke lexuar kur ndjenja zjarrt ishte strugur mes zhelesh e trëmbur? Kur këmbën e kam tërhequr me zor, zigzakesh zbar. Krenarin e kisha plodhur të qjerë nga murlanet e ngrira, por fytyra dhe faqja shkëlqente e kisha të parë. E lexove shpirtin e bashkë që notonte në turbullira. Lexoje të lutem. Lodhjen e lodhur nga vetmia pagoj. Lexo syt kur dielli akoma lulen s'kish qelur. Lexoj sklepat në qepall kur gjumi halas ka dalë. Më lexo. Kur biçoks derdhen stërkala në parash, kur fryma e shejtris ndes qiririn tretur mbi një pjatë, kur lava e pëshërtimave nxjerr jashtë ofshamën, kur mbi tel këndojnë zogjt të nisur për rrugën e gjatë. Lexoje hapin kur e hedh, drejt, pa frikë e të sigurt. Lexo fjalën kur dele për qartur qetësisht. Kur një ofsham të lidh nga shpirti i djerur. Më lexo të lutem po deshe, nga koka deri te këmbët.